Zaporizhzhia. Ky përbën një akt jashtëzakonisht të rënd. Përbën një dhunim si që shprehet dhe sekretari përgjithshëm i organizatës Kombeve të Bashkuara të kartës së organizatës Kombeve të Bashkuara. Në përputhje me traktatin e Budapestit, Rusia, një nga firmatarët e këtij dokumenti, zotohej se do respektonte, do garantonte, jo respektonte, do garantonte së bashku me palët e tjera pa prekshmërin e kufive të Ukrainës, e cila në kundër vlerë do të dorëzonte të gjitha mbushjet bërthamore me të cilat ajo ishte vendi i tretë në botë për fuqinë nukleare. Partia Demokratike deklaron sot se as do të njohë kur këtë vendim të Rusisë nesër në pushtet dhe i bën thirrje. I bën thirrje komunitetit ndërkombëtar të ndigjoj zërin e presidentit Zelenski, ta përjashtoj Rusin nga këshilli i sigurimit. Shkelja që ky diktator i bën kartës së organizatës Kombeve të Bashkuara, e bën të domosdoshme largimin e menjëhershëm të tij nga Këshilli i Sigurimit. Si hapi parë, për t'i dhënë pastaj një seri masash tjera, natyrisht krahinat e aneksuara, si që deklaroj dhe prezidenti Biden, kur nuk do t'i njihen, por kjo nuk mjafton. Ai duhet të ndëshkohet në mënyrë shembullore botërisht për këtë akt në dhunim flagrant të ligjit nërkomtar. Çështja e dytë që unë doja të paraqisja para jush është tallja e Edi Ramës për shqiptarët. Edi Rama, pasi i vjedh çdo ditë në mënyrë të pangopur në njëherë qytetarët e këtij vendi, ka filluar t'i tall ata me përçmim dhe një akt i tillë është qëndrimi i tij ndaj shpenzimeve, vjedhjeve të fundit që ka bërë me dy projekte, me projektin e instalimit në bord në kryeministris prej 4 milion eurosh të arkave të drurit me vazo, një akt që kur një zyrtar nuk mund t'ja lejon të vetës, një mashtrus ordinerë